Edhe vetë Zoti Berisha ka qenë i hapur të bashkëpunoj me drejtsinë. Ai ka kontestuar rrugën që është ndjekur në mbrojtje të parimeve kushtetuese, edhe të garancive që kushtetuta jep deputetit, jo si privilegj, por si një mbrojtje që jep vetë kuvendit edhe përgjegjësive që ka i deputet, të cilat ai duhet i ushtrojë në interes të atyre që e kanë zgjedhur. Së dyti, të gjithë e dinë që janë aplikuar standardet dy fishta në rastin e Zotit Berisha, i cili natyrisht është deputet dhe nuk është i deputet po themi i zakonshëm, sepse është lider i forcës kryesore opozitare, apo ishë deputetve të majorancë. Këto janë fakte tashmë shumë të qarta. Përsa më tako mua, s'kam pasur, s'kam në hirë në një loj shqetsimi të tilë. Dhe përsa e takon mitit të paprekshme, mendoj që kjo është i prallë. Pasi tani, ai pa tjetër që është një zyrtar i lartë dhe shumë i lartë. Po nuk është një kryeministër në detyrë, apo jo, nuk është një president në detyrë, dhe në që se flasim për paprekshmërinë, ne shohim që nga një anë kemi një përshkallëzim të tillë dhe të masave të sigurisë për i çështje e cila është kontestuar dhe gjerësisht për munges provash, dhe ndërkohë kemi firmat e kryetarit bashkisë që ka rrëmbyer kompetencat e këshillit bashkiak edhe gjithë këshillet bashkiak të qarkut të Tiranës për çështjen e qenatorit. Kemi firmat pa fund të kryeministit aktual dhe asë nuk i përmendet emri në çështjet kryesore të cilat përmbajnë dëmet kolosale dhe i kosisht kanë firmat e ti. Kështu që besoj se situata është shumë e qartë. Zoti Meta, që në fillim të deklaratës tuaj ju shprehet qëndrimin kundër të kuvendit për heqjen e imunitetit ndaj Sali Berishës, duke u linjëzuar kështu me deputetët e Partisë Demokratike, por nuk jeni linjëzuar me protestat, pasi nuk jeni qenë të pranishëm as në protestën e SHN-s të organizuar në kryesinë e kuvendit dhe as në protestën e sotme. Cila është arsyeja mungesës suaj në protesta, Zoti Meta, dhe a do jeni në protestat e radhës të paralajmëruara nga PD-ja? Faleminderit. Kanë qënë, do t'jenë, edhe si pas rastit, pa dyshim, edhe unë do t'jenë, edhe drejtus të tjerë të Partisë Lirisë do t'jenë. Ne përkrajmë çdo protest, jo në mbrojtje të Zotit Berisha, jo në mbrojtje të kujdo tjetër, por në mbrojtje të parlamentarizmit, në mbrojtje të demokracisë, në mbrojtje të pluralizmit të politikë. Kërkesat e opozitës janë një domosdoshmëri për rivendosjen e normalitetit në vend, dhe kjo ndodh vetëm në rast se plotësohen tre kërkesat lidhur me parlamentin, ndërkohë që kemi hapa mbrapa, siç ishte rasti komisioneve hetimore, ku majoranca bën gjithçka për të bllokuar këtë mundësi që kushtetuta e jepë opozitës për të garantuar llogaridhënien, dhe pas dyshim në çdo nismë e cila synon gjallërimin e opozitarizmit në vend. Kjo nuk është thjesht një interes opozitës, kjo është një interes të qytetarëve. Një buxhet që miratohet për 7 minuta, apo jo, ndjesë se çfarë pasoje katastrofike ka për qytetarët. Ndaj dhe
Bejtir edhe një herë. Ti kush thoni vëmendje buxhetit të Bashkisë së Tiranës, ti kush thoni vëmendje buxheteve të bashkive të tjera, sepse një herë në vit miratohen, por efektet e tyre janë për një vit të tërë për të gjithë. Zoti Meta, faktikisht pyetja ime ishte e tillë. Si u ndjet sot kur pat seancën e votimit, ndërkohë që në shkurt të 2011-s edhe për ju është votuar me 108 vota pro, 2 kundër për heqjen e imunitetit. Ndoshta në periudha të ndryshme. Ndërkohë 2011-ën atëherë keni qenë edhe mbash qeverisje dhe ju keni patur rolin e zëvendës kryeministrit. Si u ndjet sot teksa pat zotin Berisha, por juve me një ndryshim, ju mbajtët një fjalim në parlament, ku dhatë argumenta tuaj rreth videos le temi atëherë, të cilët e cilësuat edhe të montuar. Si çfarë ndjet sot? Në di se si do voton të majoranca, nuk ishën e një qudi. Së dyti mua imuniteti me shequr që në vitin 92, në gusht të vitit 92, edhe është një eksperiencë e hershme, e provuar. Po. Zoti Meta, gjithsesi nga e si ankonojmë nga televizioni ABC News, nga përgjigjet që dhatë kolegës më hershme, nuk kuptova qartë pak të nun, pse ju personalisht keni munguar këto protestat, nëse të ka qenë arsye objektive apo subjektive, pse kanë munguar takimet tuaja personale të paktën publike me Sali Berishën, dhe a është spaku një arsye që ju ka bërë të tërhiqeni? Ju faleminderit. Nuk ka asnjë arsye të tillë. Ne jemi së bashku në çdo çështje që është në interes të opozitarizmit, në interes të demokracisë. Këto e pasaj janë çështje. Po. Isa Mizyraj nga Ora News. Në vitin 2000, qeveria që ju drejtonit në ato kohë arrestoi Sali Berishën në një akt që nxiti mjaft protesta dhe revolta. Çfarë ka ndryshuar nga ajo kohë politikisht në Shqipëri dhe a është bërë kjo qeveri më arrogante se sa ajo që arrestoi liderin e opozitës? Me një urdhër politik, duhet thënë. Së pari nuk ka qenë arrestim, e ka qenë një ndalim për shkak të një konflikti të krijuar në atë periudhë. Së dyti është shumë e qartë që Zoti Berisha është bërë target për arsye të rolit të tij shumë evident në denoncimin e korrupsionit madhor të qeverisë edhe të Edi Ramës. Dhe përpjekjet për të kthyer vëmendjen opinionit tek çështje të cilat kanë ndodhur para 15 vjetësh, para 20 vjetësh, dhe që natyrisht të gjitha duhet të hetohen. Dhe cilat nuk kanë, nuk prodhojnë efekte apo pasojë sot për qytetarët. Ndërkohë, për të spostuar vëmendjen nga koncesionet që gllaberojnë qindra milion euro, siç është i sterilizimit edhe i gjithë të tjerave, dhe që ndërkohë pjesa më e madhe tyre janë hetim, por ndërkohë vazhdojnë edhe prodhojnë interesa për ata të cilët të kanë bërë vepra abuzuese, shpërdoruese dhe korruptive. Ky është një dëm, është një gjakderdhje financiare që i kushton çdo ditë, çdo orë, çdo minutë, çdo sekond qytetarëve shqiptar. Dhe të gjithë e dim që i vetmi që ka bërë ligje me porosin në Shqipëri, që ka bërë ligje me emra në Shqipëri, është Edi Rama. Përveç aferave të tjera që ulërasin shumë qartë. Pra kjo është një përpjekje për të tërhequr vëmendjen në çështje të së kaluarës, jo thjesht me qëllim për të ndëshkuar korrupsionin të kaluar, po për të goditur kundërshtarët të
politik sot, të cilët po denoncojnë një korrupsion që ndodh, që është i pa imagjinueshëm, të cilin e shohim të gjithë, që nga kryer afera e inceneratorëve, edhe të gjithë të tjera të pafund. Florida Mingla nga Zëri. Zoti Meta, për të qëndruar në të njëjtën linjë, a mendoni ju se sot opozita është më e dobët dhe ju deklarua që nuk jeni shqetësuar për pozicionin tuaj përballë SPAK, por a mund të themi sot se kush e ka radhën nëse gjithmonë i orientohemi qëndrimit se SPAK vepron me porosi politike? Tani, pas një diskutim që porosit janë vënë dhe epe në kongreset e partisë. Ato porosit janë publike, janë të qarta dhe përpjekja për të krijuar një iluzion sikur pogoditen të dyja palët është edhe kjo një regji Edi Ramës. Sepse edhe në kohën e komunizmit goditeshin ministra, zëns kryeministra, kryeministra, por kjo nuk bënde gjë tjetër, vese i shërbente regjimit. Edhe sakrifikimet e personave të caktuar nuk janë gjë tjetër, vese një regji për të vazhduar gjitha aferat, cilat vazhdojnë, me inqineratorë, me sterilizime, me gjithçka, dhe dihet që përfituesi kryesor në gjithë këtë histori aferash, pa dyshim që është Edi Rama.